Po, Unë sigurisht. Jam që 35 vjet filan. Po? I kam katër qika. Po. Kam këto plot. O pasha një lam sa nota me dit. Sa nota me dit nuk janë qikat e diasporës me të Kosovës. Nga më ti mu, unë kam qef që jeni aq të mira, aq që moni vetën, aq shumë, aq që dini me mojtë shumë, veç e, diasporës se të shefsh. Vëlloj vina me flak pa krene, vina me flak pa lone, vina me flak pa rregullune, vin pa thoj në req, vin na krejt qatë vin pe diasporës vin më rregullun në Kosovë. Seriozisht e kam, nuk e kam veç me Po, se nuk po. për, për foli për familjen tem. Po mbahet shumë qefi që po e thu qysh është. Pasha Allahun qysh është, po të kallzoj drejtin e në të plot nuse pe Kosovës më ka ardhur e vëlla tem që edhe më mënise kam gojë leria më të tem. Unë ju them çika fëmia çërni këto të Kosovës dallohen këto që janë orë që tash me çikat mia që janë rrit filon. Lutem. Po pra. E drejta që shto është, unë e pa tham edhe kush të është të filon që minën thot që s'është ashtu. Po. Halal ju kuft, ju lumë që e moni, që dini më veshë, më mojte, edhe këto janë vyne, janë unë e kom që i kem profesorisë, është dus anglise, është, Po. jep mësim këto, pashallojnë me pote që shkon në shkollë, që shkon me dhëmë mësim tut një javë në të shkurës, do të puma, farmerka, thjesht. Mhm, mhm.